Berisha vetë po thot, do të bëjmë që Berisha i dytë të arohet. Kjo punë bëhet me vepra e me fjalë, burrë tash. Po mirë, po veprat kur dikoa. 30 vjet do merrem me fjalën, 30 vjet çfarë ti do mëgjosh çfarë flas, unë do mëgjosh çfarë bëj, do shohësh çfarë bëj çfarë bëj unë. Nga e thënë në të bër është një mal i tërë në mes. Domthonë po ti referohemi fjalëve të doktorit që thotë që unë do e çbëj sistemin dhe do e çbëj ramën se e kam shpallar mik, edhe fatosnanën 2005-ën ku korrupsioni, pushtetarët e ministrat ishin të zhytur deri në fyt. Dhe në momentin që ne erdhëm me durë, pastra nuk e bëm dot atë ndryshimin e madh, sepse nuk lutem me transparencën. Po të fillosh të marrësh pushtetin, s'ka nevojë se gjithë thonë, por e kryeministri nuk mund të fusë njerëz në burg, dhe kjo është e vërtetë. Kryeministri ka detyrë transparencën e plot periudhës qeverisë së parshme. Ktu nuk është bë transparenca dhe u mbyllën gjithë letrat që në kohën në 91-shën për komunizmin, pastaj u mbyllën letrat e 97-s, pastaj u mbyllën letrat e fatosnanës. Kto që erdhën thanë që këto janë zhytur deri në korrupsion dhe ka pas korrupsion, mbyllën letrat, domthonë të ecin me tërin e mbylljes letrave. Pra akoma nuk ka një veprim që dalë të thojë shqiptarëve unë do ta marr përsipër qeverisin, po ama do jem transparent, dhe çfarë do të bëj? Ka duke qenë në opozitë. Domthonë ka me dhjetra dokumentime të skandaleve të këtyre. Duke marr pushtetin, ti e skanon në qeliz gjithë veprimtarinë korruptive dhe gjithë veprimtarinë e shkeljes ligjore. Pra, ti kur i shkon gjykatës me një fakt konkret, gjykata nuk është më në ato kushte që mund të mbyll syt dhe nuk mund të ndjek penalisht ministrat ose njerëzit e përfshirë në abuzime. Pra, ç'a garancie ka kjo që thuhet sot? Garancia është shumë e vogël. Pse është garancia shumë e vogël? Garancia është shumë e vogël sepse nuk ka shembuj real dhe konkret përveç e fjalëve. S'ka shembuj real konkret përveç e fjalëve, thot Ibsen e Lezi. Shumë e çuditshme e thon nga Ibseni, sepse ne paktën unë dhe Ibseni bashkë kemi qenë pjesë e stafeve dikur të Berishës ose edhe drejtues të strukturave dhe i vetmi në këto 30 vjet politikan që ka treguar me vepra që me qeverin Berisha 1, se këtu nuk është Berisha i parë apo i dytë apo i tretë, Berisha është po ai Berish. Jo, vetë Berisha i ka ndarë epokën e tij. Berisha 3. Po çfarë çuditesh ti? Son këto i kam thënë kur kemi qenë qeveri, se unë më durt pas prej tjetri vjet dhe atje nuk funksionon mekanizmi. Në punën e qeverisjes, Berisha 1 dhe Berisha 2 e ka dhënë me prova se si ditë qeverisë, se faktet janë këtu, në këtë vënd, duke fillu që të liberalizimi vizave, antarësimi NATO, rrugët, autostradat, ndërtimet, gjdo gjë është këtu, e mbetër, është histori. Do t'i e ndje që a fuë, e ndo që bisedin se që për qarë fola. Tu është një sistem, tu është një sistem pandushkushmërie që 30 vjetë i ndërtu. Dhe ti do t'u që kësë sistem... Nuk është një lider i pa provuar, duat them, ndryshe nga gjithë liderat e tjerë që ditë qeverisi, ditë qeverisi mirë dhe po kërkojnë një... Po si në je jashtemi, o Mimoz, je jashtemi. Jo, si je jashtemi, nuk jam jashtemi i ti, jashtë kontekstit kur pretendon të thuash që Berisha tani ka vesh fjalë. Kemi një situat në Partinë Demokratike, kemi një situat në opozitën shqiptare. Mimoz, është bisedë shumë e shkurt për ti deformu fjalët e mia. Në raport në goditjen e korrupsionit dhe si lutem, apo ka vepra? Lutem, në goditjen e sistemit, më fal, në goditjen e sistemeve të korruptuara. Sali Berisha nuk ka dhënë prova që e ka bërë në herë smir, thill ti. Dhe un po t'jap shembullin 92-shit, lutem. Të 92-shit dhe të 2005-s. Ti pastaj vazhdo dhe fol, bën propagandë gjithë ditë. Unë po flas për propagandë. Fjalët e tua janë propagandë më shumë se sa fakte, se e fillove dhe po kapem vetëm tek ajo fjalia që Berisha nuk po tregon me fakte. Berisha do ta tregoj me fakte kur shqiptarët i japin votën, besimin dhe të vijë edhe një herë Partia Demokratike në pushtet. Kur ai të ketë një mandat qeverisës bashkë me forcën politike me Partinë Demokratike, Berisha di dhe ka treguar se si bën shtet, edhe çfarë veprash, edhe çfarë e provon me fakte.